Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, një ndër pikat më të rëndësishme ka qenë miratimi i dhënies së titullit të nderit mirënjohja i qytetit për zotin Rushdi Pulaha dhe zotin Mario Ashiku, me motivacionin mirënjohja e thellë për kontributin e çmuar dhe për kushtimin në ngritjen e nivelit të artit dhe kulturës pogredicare. Rushdi Pulaha është shkrimtar, dramaturg si dhe skenarist filmash. Në vitet 1975 deri në vitet 1980 u emërua si mësues i lëndës së letërsisë në shkollën e mesme Pogradec. Gjatë këtyre viteve krahas mësimdhënies shkroi drama, komedi dhe skenar filmash që kanë qenë të lidhura me qytetin e Pogradecit. Mario Ashiku, aktor dhe regjisor, kreu studimet e larta për aktor. Pas përfundimit të studimeve punoi si aktor në teatrin popullor, ku realizoi disa figura mbretëllënëse. Në vitet 1975 deri në vitet 1986 emërohet regjisor pranë estradës profesioniste Pogradec, duke dhënë një kontribut të çmuar dhe përkushtim në vënien në skenë të shumë premierave si në estradën e qytetit ashtu edhe në teatrin amator. Kryetari i Këshillit zoti Sotir Aqmangëri shpreh se këto dy figura të njohura i dhanë qytetit të Pogradecit vlera që ky qytet të njihet akoma edhe më shumë. Atëherë një nga pikat e që ne shqyrtuam dhe miratuam në Këshillin Bashkiak ishte dhënia certifikatës mirënjohja e qytetit për dy figura të artit dhe të kulturës që pavarësisht se nuk ishin nga Pogradeci, por kontribuan në kulturën dhe në artin pogradecar. Shkrimtarin, dramaturgun, mësuesin e mirënjohur Rushdi Pulaha dhe aktorin, regjizorin Mario Ashiku. Në qovë se duhet të dim që Rushdi Pulaha, pse i japim këtë certifikat mirënjohje, jo vetëm sepse banoi në qytetin e Pogradecit, por dramat ose komedit që ai vuri, Zonja nga qyteti dhe Shoqja nga fshati, njëkohësisht edhe një dram për Maro Mokrën, kanë bërë që qyteti Pogradecit të njihet edhe më shumë. Po kështu edhe për Mario Ashikun, si regjizor aktor i njohur që nga vitet 60, ka punuar për shumë vite si regjizor në estradën dhe në teatrin e Pogradecit. Mund të përmendim filmat e ti si aktor tek Toka Jon, Komisari Dritës dhe rolet e ti të pa përsëritshme pra si një figur që ka ngelur ikonë në kinematografin shqiptare dhe roli që luajt në ta në kulturën dhe në artin e Pogradecit ka qenë krejti veçantë. Ky vlerësimi bërë nga ana e Bashkisë Pogradec do të bëjë që certifikata e mirënjohjes të shkojë drejt Tiranës për t'u dorëzuar personalisht zotit Rushdi Pulaha dhe zotin Mario Ashiku.